Një vit pas marrëveshjes së Washingtonit, nënshkruesi i saj Abdullahoti nuk është më kryeministër i Kosovës, e as Donald Trump presidenti i SBA-s. Sipas Hotit, kjo marrëveshje mbetet fuqiplot sepse u nënshkrua në shtëpinë e bardhë. Pavarësisht kësaj, qeveria Kurti vazhdon të mohoj vlerën juridike të marrëveshjes. Lidhur me këtë për Kanal 10, Abdullahoti, tashmë deputati i LDK-s, ka thënë se kundërshtimi i marrëveshjes së 4 shtatorit nuk është në interes të Kosovës. Ata që e kundërshtojnë janë kundër integrimit perëndimor të Kosovës, të cilën gjë do Serbia. Ata që e kundërshtojnë nuk e duan një rajon të qetë dhe të integruar në familjen e kombeve demokratike perëndimore. Kam bindjen e fuqishme se është në interesin strategjik të Kosovës që në kufirin e saj veriorë të mos e ketë një vend në ndikimin e plotë të Rusisë. Sa i përket përfundimit të moratoriumit një vjeçar të Kosovës për mos antarësim në organizata ndërkombëtare, Hoti thotë që Kosova nuk mund të arrijë asnjë antarësim pa u koordinuar me SBA-n. Le të provojë Ministria Jashtme e Kosovës antarësimin në një organizatë pa koordinim me SBA-t. Kam frikë se aplikacionin për antarësim nuk mund ta përgatisin e dorëzojnë. Ndoshta këta kritikues nuk duan të koordinohen me SBA-t, por me dikë tjetër. Sidoqoftë, ky moratorium ka lënë sot dhe pres që këta të na antarësojnë menjëherë në organizata ndërkombëtare. Ndërsa njohësit e politikës së jashtme konsiderojnë dështim nëse institucionet kosovare nuk janë përgatitur për aplikime pas 4 shtatorit. Me përfundimin e këtij moratoriumi, ne do të ballafaqohemi me një fushatë intensive nga ana e Serbisë për çnjohje dhe ne jemi të papërgatitur për të bërë ballë kësaj fushate. E në anën tjetër, edhe antarësimi jo në organizatën ndërkombëtare varet nga një lobim i thellë, i cili do tjeti pa mundur për shkak se ne nuk e kemi të strukturuar mirë sistemin ton diplomatik dhe misionet tona i kemi pa kreer misionesh. Nëse nuk është punuar këto 5 muaj dhe nuk është bërë një lloj humbtimi, një lloj analize, një lloj strategjie dhe një përgatitje e thukt mbi aplikimin në këto organizata, besoj që është një dështim dhe nuk të duhet të ndodhë dhe pasi që koha ka qenë e mjaftueshme për të përgatitur të paktën për disa për organizatave apo agjencitë të specializuara të kombëve të bashkuara për të aplikuar. Të premtën, Departamenti Amerikan i Shtetit inkurajoi Kosovën dhe Serbinë që të vazhdojnë moratoriumet e tyre, sepse do të ndihmonte dialogun mes dy shteteve. Po ashtu SBA-ja pret nga të dyja shtetet që të përmbahen zotimeve të para një viti në Washington.